këtu kam një gotë sferike, do luaj rolin e lentes që përthyen dritën. Gjysma e gotës është në sfondin blu, gjysma në sfondin roz. Po të hedhim ujin, ne do shohim që ngjyrat ndrojnë vend. Si shihet, nga përthyrja e dritës që bën uji, drita kur ndryshon mjedis përthyhet, ligjet e përthyrjes, dhe ngjyra blu vjen te gota dhe kalon në anën tjetër. Po ashtu dhe ngjyra roz del nga ana tjetër. Këtu do simulojmë rrugën e dritës me anën e lazerit dhe tu ku kam dalë nga ana majt, drita e lazerit shkon tek ngjyra blu. Po të dalë në anën tjetër, drita e lazerit shef ngjyrën roz. Domethënë vjen nga përthyrja. Drita e lazerit vjen nga ngjyra roz, vjen këtu, përthyhet. Përthyhet përsëri dhe del në anën e djathtë. Në anën e majtë del drita blu. Lazeri na tregon se cilën ngjyrë shohim kur shkojmë nga e djathta dhe nga e majta.